për tem debati ka shërbyer, sepse shumë vajza kanë nisur këto konflikte në çift vetëm për shkak se kërkojnë përkushtim ndaj partnerit si modeli. E duan burrin si Luizi, domethënë. Po. Okej. Me vëmendjen që ai pa i përkushtohet se është 24-24 me partneren e tij. Ska çfarë tjetër? Kujt tjetër ai shkreti? Ska as punë, ska as shoqëni me pikafe. Kjo është përgjigja tipike e të gjithë çunave. Që kështu ti po justifikohesh. Jo, nuk e justifikoj, po kur jetë 24-24 me njeriu të ndorish. Kjo më duket më sa normale. Po, po Eriona, po Eriona. Atëherë, këto vajzat dhe gratë duhet të heqin dorë nga kjo lloj gjëje, sepse në kohën e pandemisë shumë nga këto zonja, le të themi, kërkuan pasaj që ta zgjidhin martesën fiks për këtë bashkëtesën 24 orë në 24. Ndoshta Luizi e shfaq pak më bukur, pak më i tërhequr ndaj debateve, por ne në pandemi kur ishim të mbyllur kështu si Big Brother, 24 orë, 24, këto marrëdhëniet e dashurisë, le të themi, sikur u shkatruan pak, u nxorën disa problematika të tjera, që kështu nuk është edhe aq e shëndetshme. Qartë, po, problematikat e të rriturve mund t'i diskutojmë pa dyshim dhe mund të kuptojmë dhe mund të kthejmë edhe lupat saktuara për të kuptuar pse po ndodhin. Por janë fenomene të cilët po ndikojnë edhe tek të miturit.